Kjo gjë është e mundur. Do të shkojmë deri në qiell. Pra raportimet e mia vazhdojnë tubimin. UÇK! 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 Fal pak. Po, po, me LPK. Vetëm pak, vetëm pak. UÇK! UÇK! Pra ju përshëndes pak prej pregatitjes dhe tubimit që do t'jetë një ora. UÇK! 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 Të me thënë, tash jemi te Parlamenti Evropian. Council of Europa. Hajde me thonë krejt për një herë, UÇK! UÇK! Raporton Mine Sadiku. Deri ku do të shkon Mine Sadiku? Pak prej punimeve të mia, pak prej incizimeve të mia, publiku jem të ju njoftoj miniri. Të me thashtë është po lexua Council of Europa. Europa, do me thënë, dhe bëj thirrje minirit dhe këto. Edhe Ballkani t'jetë i lirë dhe i kuptueshëm mes vetit. Nga skulpturat që shifen nga portretet e tamës Evropës, tamën e Ballkanit, Miniri si miner ban ftesë dhe thirrje, paqë Ballkani. Zërat dhe thirrje, UÇK, UÇK. Publiku jem ju përshëndes, publiku jem ju ftoj, jemi në paqë. Ballkani duhet të ketë paqe. Mine Sadiku ftoi në paqe në Ballkan, ftoi të harrohet e kaluara dhe të mendohet për të ardhmen, për paqe. Ballkani duhet të jetë i ngjashëm sikur Europa e lirë. Ja pra shohim rregullin e policisë që në rend. Tamam krijohet rendi, qetësia. Përshëndetje shokët. Përshëndetje. Ich grüße euch alle. Es herrscht Ordnung. Domethënë raporton Mine Sadiku, gazetari i pavarur. Domethënë kujdestarët e kanë rendin nën kontroll, se rendi qetësia. Kazamatet e Evropës, ndryshe edhe një herë ne do t'i përvjenim duhet dhe do të shoh edhe Serbia edhe ato shtete që na duhen ku janë. Pra, Lavdi dëshmorët e kombit, liri për çlirimtarët. UÇK! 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 Domethënë populli i qetësisë, populli i lirisë. Publiku jem ju përshëndes. Gjithçka e qetë. Raporton Mine Sadiku me 16 nëntor. Ja bre njoftojmë familjarët të vinë të gjitha nga rrethet e Evropës. Domethënë në qendër të Trakansit ku e kem për numrin se sa do të jetë numri nuk mund të flas. Përshëndetje. Domethënë vazhdojnë turmat. Përshëndetje. Domethënë tash e shohim migjën para neve. Përshëndetje mixhë, mirë se erdhe. Faleminderit që je këtu para kamerës time. A mundi diçka të na thoni? Faleminderit, respekt. Të afrona më afër. Jemi orë këtu në protesta për e inshallah i një mujnë e lëshujnë sa ma shpejt, e lëshujnë ata, e inshallah këta shpiunat na i hjek qafe Zoti. Si, si, po, po, po mundohem me shpionat sa me mujt, me s'me mujt, me lëshu prej Drejtësia do të triumfojë, po? Drejtësia do të triumfojë. Faleminderit hoxhë, faleminderit shumë. Inshallah, bëhet mirë, ma mirë, inshallah, drejtësia. Mund ta di prej cilit vend vjeni? Komunës Skenderaj. Shumë mirë, shumë mirë. Vjeni direkt prej Kosovës apo banoni këtu në Perëndim? A Bazel, respekt, respekt, faleminderit që mort që mort kohë për me thonë me sa shoh vinë Zvicra apo? Prej Zvicre. Respekt, me thënë, ndoshta dikush mund të flasë diçka për kanalin tim apo jo, respekt, ju uroj një ditë mirë. Do krej. Nesret Miniriu këto. Nesret ki diçka të na thuash? Po, si çdo shqiptar, Vërtet. kemi marrë rrugën drejt Strasburgut, t'i tregojmë Parlamentit Evropian edhe një herë. Ne jemi të paqes. Idioti E vërtetë. Pikërisht këtu në Strasburg e njollosi ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe krerët të saj, me ato akuza të cilat asnjeriu nuk i merr me mend, kështu që erdhëm edhe një herë t'i thojmë Parlamentit Evropian dhe eurodeputetëve se në, 1000, në vitin 2011 Po. Dick Marty me akuza Shpifse. Shpifse e akuzoi ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe krerët të saj. Sot jemi këtu t'i tregojmë botës demokratike se ushtria çlirimtare e Kosovës ishte Është fakt për një Ballkan të paqes, apo? Po, jemi për paqe, I vërtetë. jemi për liri dhe jemi Jemi për paqja në Ballkan, le të triumfoj. Derisa krerët janë të burgosur, mendoj se paqja nuk është stabile në Ballkan. Asesi. Faleminderit. Faleminderit shumë. Respekt. Me thonë, tash kam kalimtar të rastit, ndoshta ndo kanë e kam intervju, ndo kanë jo. Me thonë, Miniri vazhdon rrugën dhe pritjen e përkrahësve që janë ardhë së bashku të gjithë sot në Strasburg, të gjithë së bashku. Do me thonë, kamera ime kalon, kalon mirë me familja. Vajza të reja ju uroj shëndet, respekt. Gjithçka është e, si të ndonë ta diaspora sikur ngritën nga toka. E shumë nuk e di sa do të jetë numri sot. Do të jetë besoj numri i madh, nuk e di sa do të jetë. Respekt. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, të rinj, mirë se vjeni. Do me thënë, lëvizjet e mia vazhdojnë të jenë dhe të pranojmë që më të pranishmit me mua si vinë dhe t'i raportoj, t'i raportoj në kanalin tim Mine Sadiku, žurnalist i pamvarur. Mine Sadiku, žurnalist i pamvarur, vazhdon me punimet e tij dhe të vazhdoj që të ngrimë një paqe në Ballkan. Paqja në Ballkan është e sigurt vetëm me lirimin aktakuzave të krerëve të UÇK-së. UÇK-ja është e paqes dhe paqja do të vazhdoj në Ballkan, po të jenë të lirë krerët e UÇK-së. Gjithçka e organizua e ka qetësinë, nuk ka nuk ka që të me thënë që të themi nuk ka revolt për momentin, gjithçka është e qetë. Ju përshëndes. Kaloni mirë, Mini Sadiku. Gazetari i pamvarur, kaloni bukur, a? Faleminderit shumë. Gjithçka për momentin, gjithçka për momentin nuk është e, e që të them, duket që nuk e revoltume. Mendoj që publiku do ta përmbahet për përmbahet nga revolta. Do me thonë një lëvizje time në masë që do ta kem, Do me thënë kalimi im nëpër masë. Me thënë tash do të bëj një kalim nëpër masë që më do të kaloj masën. Përshëndetje. A mundi diçka me fol për, për kanalin tim? Po. Më thonë, vjen mirë faleminderit, prezanto pak për Mine Sadikun, gazetari i pamvarur. Fadil Krasniqi, nga fshati Negras. Vjen mirë, Fadil. Mirë. Është hera parë që merrni protesta, apo cila? Në çdo protestë që kam Edhe në Hagë, edhe në Tiranë? në Hagë, edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë, jo kam. Respekt. Dhe do të marr pjesë deri në lirimin e luftës. Respekt, faleminderit. a. Unë do ta bëj një lëvizje mes masën krejtë më kjo është, ra- është raporti im i dokumentari, dokumentari sotëm. Do të si e shef Mine Sadiku prezencën tonë këtu në Strasburg. Respekt. Liri çlirimtare. Në ashtu. Pa, pa lirinë e çlirimtare nuk do nuk, nuk do të kemi paqe të ndryshme në Ballkan. Në Ballkan. Në Ballkan e as në Evropë. Respekt. Tonë përshëndes Ludvig Safeni, përshëndes shokët e mi, mirë se ju gjeta rastisht, a kaloni bukur, a? Në gjithë së bashku. Ja pra, ta shohim një djalë që dhe ka bë kurreshtje, dhe me thonë kurreshtje, përshëndetje. Dhe më në shumë kurreshtjen, respekt. Respekt. As, eh, kam dëshirë diçka të flisni për platformën time. Unë, unë hera, do më thënë hera më hershëm kam qenë në sheshin e Skënderbeut, dhe sheshin e Skënderbeut i kam rreh komunat. Ja keni një për komunat sheshin e Skënderbeut? Unë i kam rreh komunat. Unë jam Mine Sadiku. Andej, të më. Për një gjithë dhe si të mas luftar UÇK! Faleminderit, a. UÇK! Je i pranishëm kanalit tim Mine Sadiku. Unë jam Rashid Ferizi, UÇK! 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 ku flitet shqip? Je gazetar, gazetar apo? Jo, vallai, Okej. pensioner. Okej, respekt. Veç Unë ku flitet- un jam gazetar, është ashtu, ku Ku flit? Po, flitet shqip, o Shqipëri. fakt është, me të mira. E, shqip, sot! Gjithçka nuk ka. Ma shumë të në ka po në lisë. Shem! Hey! UÇK! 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 Liri për çlirimtarët! Liri për çlirimtarët! Liri për çlirimtarët! Liri për çlirimtarët! Sa më shpejt ardhë ata presim, që që presim, se po të zotit pas kanë dalë të shkotë në kryq që i kini po Amerikanë kanë. Jes, i po shumë më shpare që presim që kjo punë s'kini fillu, uza për një edhe do të vjen me emër zotit kurse me rrena s'shkohet në bara. Unë, inshallah, Evropa nuk ka bërë, ka gabu një emër që me shohë sa. Kështu që shpresoj, do të besoj fuqishëm që vitin e ardhshëm të organizojmë Tiranë edhe në Prishtinë. Bashkë me Jakubin. Faleminderit. Faleminderit. Jep çit pjesë.